Turbina ka shënuar humbjen e 8 në fushën e saj të dielën e javës që shkoi që rikasit kishin përballë ekipin e Shkumbinit. Në përfundim të ndeshjes fitore Augustieshi Peqinasve, ata e fituan ndeshjen me rezultatin e ngushtë 1-2. Kjo humbje tregoi se Turbina rrezikon seriozisht rënien në kategorinë e dytë. Ekipi do të prezantohet në këtë kampionat pas një qëllim të qartë dhe ego për të luajtur me profesionalizëm. Kjo ndeshje e cilësuar derbi prefekturës nuk do të fitore për Cerrikasit, pasi specialistët e kishin parashikuar humbjen e radhës. Dy golat e shënuar nga Peqinasit, ku njëri prej tyre me penalti ka forcuar pozitat e ekipit në renditje. Shkumbini mban vendin e 6 në grup me 17 pikë. Dhe Turbina e Cerrikut vendin e parafundit me 7 pikë. Kjo ndeshje, edhe pse u zhvillua në një terren të rënduar nga shiu, nuk u praktisë nga tifozët Cerrikas. Ata u larguan të zhgënjur nga stadiumi, por Turbina e Cerrikut tashmë duket se nuk ka dritë në fund të tunelit për mbietes. Të javë Turbina do të luajë normalisht me ekipin Vendas, i cili mban vendin e fundit në grup. Më i favorizuar paraqitet Shkumbini Peqinit, i cili do të pres Pogradecin. Peqinasit do të luftojnë vetëm për fitore, ndërsa Turbina e Cerrikut do të rrezikojë përsëri pasi ekipi i Malishit kërkon të ndrojë vendin me Cerrikasit në renditje.